طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vllazi të nderuar, jemi te libri Njohuri Islame për të rinjët musliman. Kemi arritur tek të dërguarit edhe profetët. Kemi folur për Kur'anin familjar, sonde do të flasim për të dërguarit edhe profetët. E dini që Allahu Azza wa Jall apo feja jon ka bërë dallimin mes të dërguarve apo pejgamberve dhe nebive. Nebi dhe rasul. Apo rasul është që ka ardhur me një ligj të ri, ndërsa nebi quhet lajmëtar. Lajmëtar që e ka pas një libër më herët, që e ka pas një legjislacion më herët, vetëm thjesht e ka ripërtri qatë legjislacion që ka qenë më herët. Më thonë, duhet me bo dalimin mes nebi edhe rësul. Që i bje, zdo nebi, a është rësul? Jo. Sepse nebi është i dërguar, po një kësisht është edhe lajmëtar. Sepse lajmëtarët mundën me qenë edhe njerës, më thonë si puna hoxhallarve, mund tjetë lajmëtar, si është thirës, mund tjetë. Jënë kontekstin, jënë kontekstin nebi, apo, më thonë t'i bëjmë këto dalime. Kur Allah i lartësuar i krijoj gjitha krijesat, i krijoj qije e tokë, apo, zgjodhi disa bura, i përzgjodhi disa njerës, që mi adhon emanetin atyre, dhe kjo është përzgjedhja Allahut Azza wa Jall. Na vetë nuk mundemi me vepra tona me thonë që na po dojmë më bo pejgamber. Jo, s'mundesh më bo. Vetë Allahu Azza wa Jall është ai që e përzgjedh njeriu. Vetë Allahu Azza wa Jall është ai i cili shikon kë do me bo pejgamber të ti. Sepse ka disa njerëz që çfarë mendojnë që me disa ondra, me disa gjëra e shpallin veten pejgamber. Në ka pas rrasë edhe në Shqipëni ajo gruja që du që tha pejgamberitësja, ma tha pejgambere. Edhe plot, ka edhe të nalë, të ju, të gjithë kona, po. Thot që ti ngarkoj me amanetin e për cjeles urdrave të ti, i lartësuar qovë dhe vënjën në djeni njerëzve se qfar kërkon zoti i tyre. Allah o zëvë gjelë thot, Allah e zgjodhe thot, Ademin, Nuhun, familjen e Ibrahimit, familjen e Imranit, mbi të gjithë njerëzit e po ashtu thot, ne nuk kemi nisur asnjë të dërguar para teje që të mos i kemi shpallur çka, s'ka zot tjetër që meriton të adhurohet, dhe thot andaj më adhuroni mua. Vetëm më adhuro Allahun subhanahu wa taala. Do të thon kjo është definicioni që Allah zëvëgjel se cilit pejgamber i ka thonë me adhuru s'ka zot tjetër që meriton të adhuruat, s'ka të adhuruar me të drejt, përpos Allahot, gjithë pejgamber të kam pos, e ka dul feja krishtire, ka dul, dhe më thonë, devijimet të kjaudit, ka dul në të i kidhujtarët, kjo është mendësia njerëzve, kjo është ideologjia njerëzve, Allah subhanahu wa ta'ala e ka zbrit injilin, përmbojë injilit, Allah subhanahu wa taala e ka zbrit tek Musa alayhis salam Teuratin, apo përmbajtje të Teuratit. Po të gjitha këto libra përveç Kur'anit, Allah ja ka dhënë njerëzve në shërbim, por ju ka thonë ju runi këto libra. Ai kanë ruajt? Jo, si kanë ruajt. Kur Allah azza wa jall e ka parë që këta njerëz, sepse e ka ditë edhe paraprakisht, që nuk po i ruajnë librat e Allahut azza wa jall, pefusin faktorin njëri aty, pushtetet e ndryshme kanë ndryshuar, kanë fut, dhe thët ideologi të tyre se cilit si pas kokës vetë, atëherë ka zbrit Kur'anin si liber të fundit, i cili thot, inna nahnu në zëllë në dhikra, wa inna le ule hafidhun, me dëvërtet ne zbritëm dhikrin, Kur'anin dhe ne gjithë sësi jemi ruajtës të ti. Dhe ky Kur'an do tjetë deri në ditën e gjykimit, për çdo njeri në fytyrën e tokës dhe nuk është për një popull të caktuar, po për krejt njerëzimin. Sa Allah thot në Kur'an, ata, ehli kitabët, e njohin atë Muhammedin a.s. ma mirë se sa bite vetë. Ka prej tyre nësarave, krishterve, priftrinjeve, ka që natën e lexojnë Kur'anin edhe qajnë. E din që e vërtetë është në Kur'an. Mirë, po nga rrethanat, populli, mileti, nuk e pranojnë islamin. Normalisht kanë mu dënu. Sepse lytë kogja një burnit ma dhe me dalti haptaz si prift dhe me thonë popullit ton që ju e keni gabim. Edhe unë pe pranoj islamin edhe pse ka të tilë.
që e pranën walillahi alhamd. Qëllimi kryesor për të cilën Allah dërgoj të dërguarit dhe soli profetet është thirja njerëzve si që tam me adhuru Allah dhe me mbajt fin. Çdo popull ne i quam të dërguar dhe thot adhuroni Allah dhe largohuni idhujve. Dhe më thonë, motoja e fes islame që gjithë pejgambert kanë qenë musliman është, me adhuru Allah një largu idhujve dhe idhull mundet më poni njeri qofte dhe i gjallë. Si që ka arë një person të pejgamberi a.s. dhe i ka thonë, ja Resulallah, ti po thu, a jetet po zbresin, që na po i shpallim zotra priftrinjët ton. Jo, unë si thëmë zotë priftit tem, apo ahbarët atët jahudive, po thot ato Allah që e ka bo haram, apja u bëjnë atë halal, por edhe e kundërta, nësa Allah e ka bo halal, ata po ja bëjnë haram, po, Allah ka leju martesën, ju qka përbëni? Pëndalëni. Ata nuk martohën, apo, motrat e nderit. Po Allah ka leju. E që kjo është, thët, me i bo zot njerëzit. Që kjo është me i bo zot njerëzit dhe i pranon islamin. Nuk është mbajtja e fes, vetëm në namazë dhe me agjerim, por është me gjdo gjemi të cilën Allah ka urdruar njerëzit të besojnë me zemër, apo ta praktikojnë me vepra dhe me punë. Nuk është e gjithë feja namazë dhe agjerim. Ka dhe gjera të tjera. Ka zekat, ka haq, të uhidin me mësu, mi thirë njerëzit mirë, me ndalun nga e keqja, kur ta shenit keqje, me nalë me dorë, nëse s'mundësh me dorë, me gju, nëse s'mundësh, me zemër. Dhe kjo, thotë Muhamedi a.s. është imani ma i dopë. Dhe pas kësoj, nëse edhe me zemër nuk e urrin, atër vaj holi për ty, a ki më iman. Sepse kjo më varët krejtë, kur ta shenit një të keqje, nëse mundëni me dorë me hek, hek në thotë. Kujt i takon kjo vlazni? I takon ati që ka pushtet. Për shkak nëse i shih një rrugës të azom, dikush që pin drog, dikush që pin alkohol, me një shtet sekular që është, me një shtet laik, me një shtet që nuk është shëriatik. Edhe ty të vjen menja, të shkon menja dhe thu, ka thonë Muhammed dhe sasam, ku ta shen një të keqe, lërguje me dorë. Edhe ti si ta shen rrugës, veç me dorë, ka pe hek. Jesë shkon në kështë. Ai që ka pushtet ato, e hek. Nëse s'mundësh, s'ki pushtet, atër s'po ku me gojë, mi thonë, o vlajem, largoj brek drogën, largoj alkoholin, largoj e këtë, largoj e këtë, atë e këshillon. Por nëse ke frik edhe nga këshilla, që bë domi madh, atër e urejnë me zamër dhe hiqesh prej ati, më kati, dhe nuk duesh me qenë aty prezent, sepse je bërë sebeb që dhe ti me morë më katin. Bile, subhanallah, Shehu Themin i Rajmullohu Teala, e krason edhe duhonin vlazni, me një tavolin kupijet, si kur që shka thonë Muhammedi a.s. thot kush beson Allahon dhe ditën e gjukimit, thot most ullet me një tavolin kupijet alkoholi. Dhe vëtan. Thot e një i të gjohë është edhe me, një i të gjohë me mëkat s'po themi që është e një i të gjohë, për bën krasimin, thot edhe me një tavolin kupin vlaujit cigore, dhe më thonë që mos me ne qko ku që mund është mukon pjese mëkatit. Pra mbajtja e fes kërkon besimin në Allah, në nëngjit e ti, në librat e ti, në dërguarit e ti, këto e në bazat e imanit, apo dhe më thënë shtyllat e imanit, dhe po ashtu shtyllat e islamet si që janë namazet dhe tëtë agjerimi e gjitha këto gjera tjera. Këto obligime, urdhar dhe uzime, nuk mund të din krijesat vetëm në përmjet logikës. A mundet mi dit halalet dhe haramet një njeri nëse nuk ka shpalje, së mundet mi dit. Nëse nuk këthejet në Kur'anën sunet, ka me bo kërdin fjena Allah të zëvëgjen. Se cilin kokën e vetë ka me dhënë menime. Manë që kjo halal, që kjo haram. Për atë arsye, gjdo gjë qofte dhe një ilaq, nëse e ka një prospekt, edhe të regon sa me përdor që të ilaq, ko kjo gjithësi e madhe që Allah zëvëgjen e ka kriju, dhe nuk të kalon të shkeleshko, ta ka dërgu prospektin e jetës, dhe është Kurani me ledzu, dhe valila ilhamd, në të gjitha gjuhët e botës është përkthy edhe Kurani dhe njerëzit muslimanët dhe tëtë e ledzojnë atë Kuran. Thëtë Allah zëvëgjel, Allah është ai që usoli analfabetve një të dërguar nga gjiri tyre për tua ledzuar atyre shpaljet, për ti pastruar e për tua mësuar librin dhe urtësin. Librin dhe urtësin. Kitab wal hikme. Qa është hikme? Suneti është. Librin dhe urtësin.
E ai kuranisti, e disa kuranista që pëdolin që dhe veç kuran. Jo, këta e këmë kundështu kuranin. Se sa Allah e pëdhët librin, kuranin dhe urtësin. Hikme është suneti. Se qëtë kuran, që të fjallë të Allah, të azëvëgjel, kush i komenton? I komenton Muhammedi, a.s. E që këtë komenti Muhammedi, a.s. Qëka është? është suneti. E nëse ti del dhe fletua kuran, kuran, kuran. Kuron ty, për shamëll, të thamë, që këja jetë për thotë kështu. Ti tash me logikën tonë dhe e mërë një jetë tjetër dhe e komenton. Që këj komend, qëka është? Që më bëndi tash në këtë rast? A me morë në komendin tonë? Nëse ti mu njëp një jetë tjetër si komendaj këti jetit, pse nuk po ma lejon mu me morë qëtë komendaj jetin nga Muhammedi a.s. E ti që është për shambull i shkru 7-8 vëllime libra, ka në Turqi për shambull, që në kuranista me thonë, në thojza, i shkru 7-8 vëllime libra, e edhe për mi bin musliman që s'ka sunet, s'ka hadith, zbën me pasu hadithin. E qëka e të bitë, qëka e të boti me 8 libra të? Ti për komentan, a jetet për komentan, e ty me ta morë komentimin e hadith, a jetetve, e mësë mi amorë Muhammedit a.s. Më thonë, kjo është qmenduri. Kush i përgjigjet të dërguarve të Allah dhe profetve të ti, normalisht, është i shpëtuar me lejen e Allah, subhanehu ve teala, Allah i lartësuar e ka obliguar muslimonit të besoj në të gjithë të dërguarit pa bërdalime. Kur keni debate me të krishterët dhe me jehudit, thuni atyre, pse po bëni dalime me pejgamberve? Pse disa pi besoni, disa nuk pi besoni? Po kur dilni para Allahut as gjatë ditën e gjykimit, çka keni më thon Allahut kur thot un ty ta kum dërguar Isa alayhis salam, Jezusin që i thën. Mire pranove. Po pas Jezusit ta kum dërguar Muhamedin, sepse s'pe pranën. Ju të njëjtën gjo, të njëjtën gabim ju të krishterët e keni bërë sikur jehudët, se jehudët se pranon Isa alayhis salam. Un dalën tek Musa. Kur erdhi Isa, disa e pranuan, të tjerët nuk e pranuan. Pastaj të njëjtën gabim e kanë bo, edhe të krishterët kurse kanë pranuar Muhamedin a.s. Dërsa na krejt pejgambert i besoj. A është logjikshme me thonë jarab, çto e pranoj, këto se pranoj. Këtë tjetër jo, s'po m'pëlqen valla ky. Jo, nuk i bie kështu. Ti nuk i përzgjedhe këtu. Allahu subhanehu kon don e dërgon si pejgamber dhe je i obligueshëm me e. Pasu thot Allahu subhanehu, thoni ne besojmë në Allah, në atë që na është shpallur neve. Dhe thot Kur'ani në atë që është shpallur Ibrahimit, Ismailit, Isakut, Jakubit, Ezbatve, 12 bijve të Jakubit, në atë që është dhënë Musait, Isaut, dhe në atë që është dhënë profetve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë kurfar dallimi midis tyre. Gjithë janë pejgambert dhe pejgamberi i fundit është Muhamedi a.s. që neve nuk e adhurojmë Muhamedin a.s. Por se është tregues i Kur'anit, është mars i shpalljes që neve na ka përhapur. Po ashtu thot, Allahu Azza wa Jall i dërguari beson në atë Kur'anin që është shpallur nga Zoti i tij, e po ashtu dhe besimtarët, të gjithë besojnë në Allahun, engjëjt, librat, domethënë shtyllat e imanit. Nëse dikush beson prej njerëzve në disa të dërguar dhe nuk beson disa të tjetë, ai ka bërë dallime në besimin e tyre dhe është jo besimtar, del pifis. Na ju thoni të krishterëve apo jehudve, nëse na nuk besojmë pejgamberin e juaj, na dolim pifis. Nëse na nuk besojmë Jezusin tuaj, na dolim pifis. Na nuk besojmë Jezusin tuaj si Zot, po si pejgamber. Na nuk besojmë në Zotin tuaj apo siç ju e besoni jehudët Musain a.s., por se ne besojmë se ai është i dërguari i Zotit dhe gjithë pejgambert kanë qenë me natyrshmëri të rposër dhe kanë qenë musliman. Pastaj thot, prej këtyre të dërguarve kanë nga ata të cilët Allah i ka përmendur Kur'anin famlart dhe nga ata të cilët nuk i ka përmendur, thot Allah Azza wa Jall, për disa të dërguar të kemi treguar më parë, për disa të tjerë nuk të kemi treguar, ndërsa ata që i ka treguar thot janë Ibrahimi, Isaku, Jakubi, Nuhu, Daudi, Sulejmani, Ejubi, Jusufi, Musa, Haruni, Zekërijaja, Jahja, Isaja a.s., Ilias, Ismaili, Eliasau, Junusi, Luti, Hudi, Saliu, Shuajbi, Idrizi, Dhulkifli dhe Ademi. Domthon gjithë këta kanë qenë, domthon janë të përmendur në Kur'an. I 25-ti është vula profetëve dhe ai është
Muhamedi alayhisalatu wassalam, vule profetve. Unë jam, ka thënë Muhamedi alayhisalatu wassalam, si me një shtëpi, me një mur, dhe jam ajo blok i fundit, apo, si thoni në Shqipni blokët, tulla e fundit, tulla, apo, a i thoni tulla? Po, tjegula, po, tulla e fundit e shtëpis. Unë jam i fundit, do më thonë, e kam kompletuar me një aspekt atë zinxhirin e pejgamberve të Allahut Azza wa Jall. Muhamedi nuk është baba i askujt prej burrave tuaj, por është i dërguar i Allahut dhe vula e profetve, thotë Allahu Azza wa Jall. Unë jam zotria bive të Ademi dhe nuk mburem, nuk ka pasur asë një popull që të mos ketë ardhur paralajmëruas, dhe thotë çdo popull ka pas të dërguar, po ashtu thotë betojmë në Allahun se edhe para te ne u kemi dërguar popujve të tjerë, pejgamber të Allahut, subhanehu ve teala. Profecia apo dërgesa është dhurat e shtrenjtë prej Allahut, për të cilën si që tam e zgjedh Allahu Azza wa Jall, cilën donë, apo profeti për shkak se është njëri dhe krijes përballet me të gjitha ato sprovat që janë përballet dhe njerëzit, se është krijes, nuk është krijues, është krijes, smuhet, han, pin, flen, gjitha këto, ka pas disa cilësi që Muhamedi alayhisalam apo pejgamberi kanë pas, që njerëzit nuk i kanë pas, apo disa obligime që njerëzit e tjerë nuk i kanë, nuk kanë qenë të urdhëruar. Për shembull, për Muhamedin alayhisalatu wassalam ka qenë obligim farz me fal namazin e natës, për neve nuk është. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ju kanë oj kont tu fal natën. Atë shumë ka qajt, sa që thuhet në transmetime, sikur uji që valon, apo që elshon atë zonin, atë shumë ka qajt Muhamedi alayhisalatu wassalam. Aisha i thot radhiyallahu anha, thot ja Rasulallah, Allah Azza wa Jall ti ka falë mëkatet e kaluara dhe të ardhshme që do t'i bëj, që do t'i bën. Dhe prap po jep zorë qatë shumë, 100 herë në ditë, estagfirullah, të kërku falje, 70 herë, po ashtu ka bo namaz nate, atëra di që i thot një fjali, thot Muhamedi Rasulallah, atëra mos t'jem rob falenderues, ta falenderoj Allahun që mi ka falë edhe të kaluarat edhe të ardhshmet. Po ashtu thot si që tam dhe më thonë shëndetin dhe smundjen, fuqin dhe dopsin, jetën dhe vdekin, Allah Azza wa Jall thot, Muhamedi është vetëm i dërguar, para të cilët ka pasur edhe të dërguar të tjerë, nësa i vdes ose vritet, thot, a mos do të kthejni ju prapa. Se cili prej profetve, për shkak se është njeri dhe krijes, nuk veprën në gjithësi, sepse na i shojmë disa sufi të cilët thonë, se shejhi jem, ka, do të thot, ka gisht në kozmos, apo në qije dhe tokë. Dhe më thonë, japin cilësi të zotit dërveshve, dhe më thonë, shehlerve të tyre. Fatkecisht, kjo e në midhon cilësi të Allahot, subhanahu wa ta'ala. Dërsa pejgamber të Allahot, ato nuk e kanë pasur. Përveç nëse Allah, Azza wa Jall, ju ka dhonë disa mrekulli, mujiza, apo ju ka dhonë, si që transmitohet për shambull nga gishtat e pejgamberit alayhisalatu wassalam, më thonë, ka ndalë uj, si e ka vendosë, dhe të thotë me një pjatë të caktuar, edhe uj ka rjedhë nga gishtat. Po ashtu mrekulli është që djersa Muhamedit alayhisalatu wassalam ka qenë me erë të miskut, sa që sahabet kanë shku vllazni, e kanë marë djersën, kur ka qenë fjetur, e kanë marë djersën, për mu ly, do më thonë, nga era e ti. Sepse në gjennet besimtarët nuk kanë me pas erë djersës, kanë me pas erë të mirë, të miskut. Nuk është e fështirë për Allah në zëvëgjen. Qështë e ka bo erën e djersës me dalë prej poreve, që delë, në botën tjetër e bënë parfem me dalë. Qa ka, nuk ka me pas nevoj, dhe më thonë nevoja fiziologike, po gjitha do të delë në përmjet djersës. Nuk është e fështirë për Allah në subhanehu e ta'ala. Se cili të gjithë të dërguarit paqe dhe mshirë Allah të qofshin bita, kishin një sunim dhe ajo ishte mi shpëtu njerëzit. Qëllimi i tyre, i pejgamberve të Allahut, nuk ka qenë pushteti, nuk ka qenë karika, po ka qenë vetëm njerëzit mi shpëtu. A ju dërgoj mesazh mbretërve të asaj kohës, nuk ju tha, bjema pushtetin, unë po du mja marë pushtetin, jo. Vesh thjesht ju dërgoj, pranoj islamin, edhe populli juaj leta pranoj islamin, që të shpëtoni, ka që krypuna. Ska qenë, dhe të thëtë qëlimi i tyre qka, me marë pushtetit e njerëzve.
Pranë islamin, vazhdo pushtetin. Nuk po ta marr, apo kupton? Kështu duhet jetë. Momentin kur të hin dynjoja në qef, kur të hin pushteti karrika, e prish pastaj disbalancin. E prish pastaj disbalancin sa që thuhet një melaqe e posaçme ka zbrit për Muhamedin alayhis salam. Ka zbrit e posaçme. Edhe pi thot Muhamedit alayhis salam, e kemi sqaruar edhe më herët. Edhe i thot melaqe pejgamberit alayhis salam, ja Rasulullah. Gjibrili aty ishte. Ishte me laqe, erdhe një me laqe, dhe pithot, angel, tha e Rasulullah, i ki dy zgjedhje, apo dënë me qenë mbret dhe pejgamber, apo dënë me qenë robi Allahut dhe pejgamber. Para me ndonë, pejgamber dhe mbret, pejgamber dhe pozit me pas. Apo dënë me qenë rob dhe pejgamber. Gjibrili pithot Muhammedi dhe a.s. thot tërgo modest, ja Rasulullah, thot unë duhet jam rob dhe i dërguar, dhe pejgamber. Aje kërkoj këtë, po Allah Zogjel i dha dhe pushtet. Se pejgamber sa sam ka thonë, kushdo që e kërkojnë pushtetin, mos ja jipni. E partit tona që dalin, bje ma votën, muhe. Dhe më thonë, nuk e ki ndihme në Allah, subhanahu wa ta'ala. Aje që nuk kërkon, nëse jipët, ndihmohet. Aje që e kërkon, aje që e kërkon, nuk ndihmohet. Thot Allah Zogjel, ne i bëm ata udhëheqës që udhëzonin si pas urdhrit ton dhe i frymzuam që të bënin veprat mire, të kryenin falje, dhe më thonë namazin, dhe të jepnin zeqatin dhe ata vetëm ne na adhuruan. Dhe më thonë qëllimi është me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala, se cili prej tyre vinte pas tjetrit që të përmbush të thirin e paraorsit dhe të plotëson të rrugën e ti, si që thamë, pejgamberet ishin zingjir, apo zingjir ishin që e plotësonin njëri tjetrin deri në fund vula e pejgamberve të Allah dhe ai ishte Muhamedi alayhisatu sallam. Dhe kushdo që thot se ka pejgamber pas Muhamedit alayhisatu sallam, ai është gënjeshtar dhe ai del prej fesë Allah subhanahu wa taala. Sepse pejgamberi i fundit kush është? Është Muhamedi alayhisatu sallam dhe është përmbushës i gjithë pejgamberve të Allah të azawajal. Dhe thot Allah azawajal, thot, sot ju apërsosa fen tuaj, e plëcova dhuntin time nda jush, dhe zgjodha që islamit jetë feja e juaj derën takimin e radhës me dita e fundit, subhanike Allahume, wa bihamdik, shhedu en la ilaha illa ant, estakfiruke, wa etubu i lejk, Allahu ju shpërbleft.